Diana media o por fora, para andar a cantar, dizeram. De baixo horta se tia, pronas. Cotote, shime ingrid e fshira të gjithë fotove të bërbashta, gana e dyshës, në rjetët sociale. Se që farë pëndohet kove të fundit me ndyshën, mbetet të presim në vazhdim. Reagimi deri më tani nuk ka pasur nga dyshe lidhur me këto raportime. Mirë po, Blero zë fundi publikoj një insta story për shfaqe bashkë me qëteti, duke i cilësuar si familje. Se qëfar ka të vërtet në këtë lajme së fundmi, shqibes nuk e dhe. Pra ndaj, ne nuk qëndrojmë, prapa këtyre të shletëmeve.